Sheshir Rilindja në Kolonjë është ndërruar këtë fundjavë në epiqendër festimesh, ku qytetarë, turistë vendas dhe të huaj kanë shijuar nga afër bukuritë dhe traditat e zonës në ditën kombëtare të trashëgimisë kulturore. Kryetari i Bashkisë Kolonjë, Jarjon Isaj, tregon se Kolonja mbetet i pari më i madh dallues i trashëgimisë kulturore. Kolonja është i pari dallues më i madh në Shqipëri, më me ngjyra, më emocionali, më me taban dhe më i vjetë i trashëgimisë kulturore, si në etnografi, si në muzikë, si në histori. Dhe besoj që na takonte si çdo vit që këtë aktivitet i japim këtë ngjyrë, i japim këtë madhështi edhe këtë moment. Paneri i produkteve bio në qytet ka treguar për pjesëmarrësit vlerat të zonës së Kolonjës. Përmes punimeve artizanale, prodhimit bio dhe zahireve të dimrit, nga ku zonjat koloniare demonstruan organizimin dhe punën e tyre të një viti, një traditë e jashtëzakonshme e këtij qyteti. Do të jemi me 30 embël, 30 tart, rosnica. Kush i ka gatuar to? Gruaja, edhe i qetë buri. Kam gjerë pundore të ndryshme të punuara me grep, qëndisje me kryqkë, kam gjerë pundore të bëra me shtia, duam që t'ja ulem edhe mbesave, edhe nuseve tona. Unë marrë pjesë shpesh në përpanajre, isha dhe në Tiranë dhe në 4 ditë. Ati shitën të gjitha, sa shikonin, dhe me thënë, tërhana tone, petka, rosnica, këto që kishim quar, erdhë një morë. Ekspozimi i produkteve bio përmes panajrit ka pasuar edhe me një sër aktivitetet të tjera, të cilat mbajtën bërthyer për gjatë gjithë ditës qindra vizitor vendas dhe të huaj.